Jemi rikthyer në studio dhe do të diskutojmë për protestën e studentëve, e cila vjen prej disa javësh. Ata janë të vendosur në fakultetet e tyre dhe vazhdojnë protestën duke bojkotuar edhe mësimin. Por se si do të vijojë kjo protestë dhe nëse i ka arritur qëllimin, a janë përmbushur ato 8 kërkesat e famshme të tyre, të cilat në thelb kërkojnë rrëzimin e ligjit të arsimit të lartë. Për gjitha këto çështje me mua në studio është bashkuar Fabian Topallaj, i cili është pedagog në Fakultetin e Drejtësisë. Dikur ka qenë edhe këshilltar bashkiak, po e ka dorëzuar mandatin e këshilltarit bashkiak. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi që je me mua në studio. Fabi, ti je pedagog në Fakultetin e Drejtësisë. Si vijon në fakt? Le ta nisim nga fakulteti në të cilin, nga universiteti në cilin ti bën pjesë. Si vijon protesta e studentëve? Protesta e studentëve ka marrë një rrjet të re, ka ndryshuar formën e saj, por në thelb ajo mbetet një protestë, nga protestë që zinte sheshet kryesore përpara Ministrisë së Arsimit dhe Kryeministrisë. Studentët kanë vendosur të bëjnë një përshkallëzim të kësaj proteste, siç edhe e kishin paralajmëruar. Në fakt, duke bllokuar mësimin dhe duke ungujuar një pjesë e tyre, kanë përshtypjen e bëjnë edhe me turne në mënyrë që mos të lejojnë vijimin e mësimit. Protesta, forcën e saj ka pasur tek spontaniteti dhe tek fakti që kjo protestë nuk ka pasur një grup organizator, dhe kjo ka disa probleme nga aspekti organizativ, sepse për shembull mbaj mend që jo njëkohësisht fillojnë në të gjitha universitetet protesta me ndërprerjen e mësimit dhe me bllokimin e auditorëve, por sot nuk zhvillohej e gjitha në të njëjtin vend, po ishte copsuar në disa pjesë. Me informacionet e mia, sot pjesa më e madhe e fakulteteve të Universitetit të Tiranës dhe ka filluar të shtrihet edhe në përrethe, vazhdojnë këtë formë proteste. E ka arritur qëllimin protesta, sepse kemi parë kryeministrin Rama që në ditët e fundit të 2018-s për një pjesë të mirë të kërkesave të studentëve ka marrë vendime të Këshillit të Ministrave, të cilat i japin zë kërkesave të studentëve. Unë personalisht kam qenë njeriu ndoshta i parë edhe në studion tuaj, më shumë se 4 vite përpara, që kam paralajmëruar që ligji i ri i arsimit të lartë krijonte një padrejtësi për studentët. Padrejtësia e ngarkimit me kosto e studimeve nga tarifat e vetë studentëve. Çfarë duhet kemi parasysh? Duhet kemi parasysh që kushtetuta e përcakton arsimin e lartë publik si një të drejtë themelore. Një drejtë themelore të llojit pozitiv që e ka shteti detyrimin ta subvencionojë. Ligji i arsimit të lartë bënte një devijim nga kjo e drejtë e studentëve, duke lënë hapësirë që një pjesë e kostove të studimit të përballoheshin nga vetë tarifat e studentëve. Dhe mbas 4 vitesh nga diskutimi dhe miratimi i këtij ligji, studentët, sepse gjithë kjo ka qenë një proces. Tarifat nuk u rritën në mënyrë të menjëhershme, ato nuk janë rritur të gjitha në mënyrën e një tarife direkte. Ka pasur edhe tarifa indirekte, siç ishte rasti i tarifimit mbi provimet e mbartura. Dhe erdhi një moment që studentët e kuptuan fare qartë këtë padrejtësi që ju ndodhte dhe u ngritën në një protestë. Në fakt, kjo ka qenë një protestë sui generis, një protestë shumë e veçante e studentëve, që ka pasur disa përfitime shoqëria, ka arritur disa qëllime ndoshta shumë më të larta se sa vetëm zgjidhja e padrejtësisë brenda arsimit të lartë, por ka qenë mbi të gjitha një protestë e cila ka pasur simbolik pikërisht faktin që ligji i arsimit të lartë ka kaluar një padrejtësi e madhe që u ndodhte atyre, ka kaluar me dakordsinë e të gjithë palëve politike dhe grupeve të interesit të përfshira drejt për drejt në atë proces. Unë dua të vënë në dieni që në miratimin e ligjit të arsimit të lartë jo vetëm përfitonte qeveria e cila harxhonte më pak lek pra të riqeshe nga detyrimi kushtetues për subvencionuar studimet e studentëve të publikut, harxhonte më pak lek, favorizonte klientelën e saj të universiteteve private, sepse mendohet që nëse një ligj që çon universitetet shtetërore drejt një koncepti klientelist do të detyrojë që edhe ato të rrisin tarifat, i bëjnë pak a shumë sa privatët, dhe në këtë aspekt privatët janë të favorizuar. Pra, ishte një ligj i cili nuk favorizonte, nuk përmbushte vetëm interesat e qeverisë, por çuditërisht vumre që përmbushte interesat edhe të opozitës, por edhe të drejtuesve të universiteteve publike. Ishte kjo arsyeja pse studentët në mënyrë të qartë, dukshëm, i kanë përthirrje opozitës të qëndrojë larg protestës, kanë bërë fajtor të gjitha palët, të gjitha partitë? Ishte kjo arsyeja që pavarësisht se protesta fokusin kryesor e kishte te ligji i arsimit të lartë dhe te një reformë e iniciuar nga qeveria, protesta ka
ka pasur të njëjtën masë indinjate edhe përballë opozitës, por edhe përballë drejtuesve të universiteteve publike. Opozita e vendit nuk e luajti rolin e saj kushtetues për ta çuar këtë ligj në gjykatë kushtetuese. Opozita e vendit, opozita parlamentare është një nga subjektet e legjitimuara nga kushtetuta për të vënë në lëvizje gjykatën kushtetuese kur mendon që ka ligjet që bie në kundërshtim me gjykatën kushtetuese. Çuditërisht opozita nuk e bëri këtë gjë. Çuditërisht drejtuesit e universiteteve, rektorët, konferenca e rektorëve bëri sikur nuk e kuptonte këtë padrejti që ky ligj ishte duke ju ngarkuar studentëve dhe familjeve më të varfra shqiptare. Pse? Sepse në vend që ata të ishin të parët pedagogët, drejtuesit e universiteteve publike, që t'i dilin në krah studentëve dhe të evidentonin këtë padrejti që ju ndodhte atyre, logjika e drejtuesve të universiteteve me sa duket ishte shumë nihiliste dhe shumë jo morale në fakt përballë studentëve tyre. Ata thanë që këto lek në fundi do vinë në xhepat e universitetit, do vinë në fondin e universitetit që menaxhohet nga ne. Pra, studentët janë ngritur për një padrejti e cila e ka burimin nga të gjitha anët. Pra, në thelb studentët janë ngritur kundër një sistemi që simbolizohet shumë mirë nga ky rast i kësaj padrejtie. Kështu që nëse do duam të themi a ka arritur qëllimet, a ka përmbushur qëllimet deri tani protesta, një nga qëllimet kryesore që ka përmbushur protesta është pikërisht që ka vënë ka nxjerrë në dritë faktin që në Shqipëri, pavarësisht se ka institucione, pavarësisht se ka parti politike, një pjesë e cilave janë mazhorancë, një pjesë tjetër në opozit, duket sikur të gjithë palët i ka drejtuar gishtin gjithëve kur i ka bërë duket sikur gjithë palët janë bërë bashkë për të mbrojtur qëllimet përbashkëta, dhe në këtë rast ishte ligji i arsimit të lartë. Tani nuk marr përsipër të them ai ka përmbushur aktet nënligjore që ka miratuar qeveria kërkesat e studentëve. Studentët e kanë nisur vetë këtë protestë, e kanë menaxhuar shumë mirë deri tani. Fakti që kryeministri dhe qeveria ndryshoi në pjesën më të madhe të saj tregon që ka një predispozit për t'i qetësuar studentët dhe për të përmbushur qëllimet e tyre dhe kërkesat e tyre, por unë nuk marr përsipër thema janë përmbushur ato apo jo, sepse kjo është protestë vetëm e studentëve dhe ata e dinë më mirë se unë dhe se kushdo tjetër, a ju janë përmbushur qëllimet që kanë shpallur. Mendon se me curinë që ka deri tani protesta, do të arrijë që të rrëzojë ligjin e arsimit të lartë apo nuk do të shkojë kryeministri deri këtu, sepse mos harrojmë që reforma në arsimin e lartë është konsideruar deri tani si një nga reformat më të suksesshme të kësaj qeverie. Kërkesat e studentëve në thelb rrëzojnë ligjin e arsimit të lartë. Sistemi i së drejtës, pra sistemi normativ në çdo vend me një të drejtë moderne, siç është edhe në Shqipëri, është i vendosur sipas një hierarkie, pra vepron mbi bazën e parimit të hierarkisë. Normat vendosen në një hierarki midis njëra tjetrës dhe normat më të ulta duhet të jenë gjithmonë në përputhje me normën më të lartë në mënyrë që sistemi të kontrollohet dhe të mos krijohen padrejti. Dhe çfarë ndodh për të pasur një sistem modern të së drejtës, shoqëria kujdeset shumë që normat sa më të larta të jenë në hierarki të jenë aq më konsensuale për shoqërinë në mënyrë që ato më përfaqësuese, më të pranuara nga shoqëria, në mënyrë që të gjithë normat që vinë pas tyre të jenë në përputhje dhe të përmbushin qëllimet e shoqërisë. Aktet nënligjore që ka nxjerrë kryeministri për shkallëzimin e tarifave të bachelorit, e theksoi, bien në kundërshtim të hapur me ligjin. Pra, kushtetuta përcakton që studentët e publikut duhet të mos paguajnë për studimet e tyre, për këtë kosto ta përballojë shteti. Ligji e heq këtë detyrim të shtetit, që është një akt më i ulët se kushtetuta dhe ka disa VKM pasaj që bien në kundërshtim me ligjin. Ka disa VKM të cilat përpiqen ta rregullojnë të paktën për pjesën e bachelorit, por kjo është një zgjidhje e përkohshme dhe pa qëndrueshme, sepse ligji është në hierarki më lartë se vendimet e Këshillit Ministrave dhe nesër pas nesër ligji triumfon dhe do vihet në jetë përballë më përpara se sa vetë vendimet. Kështu që e para kjo është një zgjidhje e pjesshme, një zgjidhje përkohshme, e dyta kjo është një zgjidhje e pjesshme sepse ka zgjidhur vetëm situatën e tarifave në bachelor dhe jo në master, ndërkohë që arsimi i lartë sipas kushtetutës është një cikël i vetëm dhe këtu ka një diskutim shumë të madh dhe unë mbaj
qëndrimin dhe kam bindjen që edhe masteri është pjesë e arsimit lartë dhe ai duhet subvencionohet nga shteti gjithashtu, mjafton të theksojmë faktin që në Shqipëri tregu i punës nuk të quan me arsim të lartë nëse nuk ke një master. Qeveria ndërkohë do që ta shfrytëzoj këtë situatë duke i kaluar problemin tek pedagogët. Dhe ka bërë edhe një rregullore mbi etikën e pedagogëve që do që qartazi të ndërhyjë nëpërmjet një vendimit të Këshillit Ministrave mbi kontrollin e punimeve shkencore, qartazi do të ndërhyjë brenda universiteteve duke e pasur tani më qeveria monopolin e të drejtën për të vendosur se kush quhet plagjatur, pra kush i ka marrë titujt dhe grandat shkencore sipas qeverisë në përputhje me ligjin dhe kush jo. Dhe kjo gjithashtu është largim vëmendje, është ndërhyrje në punët e universitetit, apo është i nevojshëm një lloj vettingu edhe brenda trupës akademike? Është shumë i nevojshëm një lloj vettingu brenda trupës akademike, pa ajo që po bën qeveria është që në këtë situatë të kaloj topin dhe të thotë që përgjegjësi kryesor janë stafet akademike dhe me këtë rast të ketë mundësi të fusi duart në universitet për të pasur mundësi për ta politizuar, për të vrarë atë që quhet autonomia universitare dhe për të pasur mundësi të vendosi dhe brenda universitetit. Pedagogët dhe stafet akademike nuk janë pa faj në të gjithë këtë histori, sepse ata e kanë kuptuar të parët padrejtësinë që krijonte ligji arsimit lartë dhe sigurisht faji i tyre është që nuk e kanë ngritur zërin në kohë për ta evidentuar këtë padrejtësi që ju ndodh të studentëve tyre. Por e vërteta është që nuk janë pedagogët problemi kryesor i kësaj situate. Problemi kryesor i kësaj situate është qeveria që bën ligje pa u konsultuar me grupet e interesit dhe pa rrahur mendimet dhe i duhet pastaj vite më pas të korrigjojë këto ligje me akte nënligjore kur i ndodhin protesta si kjo e. Një nga kërkesat e tjera të studentëve ishte situata dhe gjendja në konvikte që lë shumë për dëshiruar në fakt. Në ditët e para të protestës pam kryetarin e bashkisë i cili nuk foli fare për protestën e studentëve, ndërsa së fundmi shfaqet pothuajse çdo ditë në ekran duke bërë thirrje që studentët duhet të kthehen në auditore dhe në shtator konviktet e tyre do të jenë gati. Edhe si ish këshilltar bashkiak, sepse ke qenë aty pjesë e trupës së Këshillit Bashkiak, si shikon lëvizjet e fundit nga ana e Bashkisë së Tiranës? Ka pasur një vullnet me kohë për të bërë diçka ndryshe për studentët, sepse gjendja në fakt nuk erdhi sot për nesër. E vërteta është që të gjithë faktorët dhe drejtuesit e mazhorancës aktuale janë të përfshirë maksimalisht për shuarjen e kësaj proteste. Qeveria aktuale Edi Rama i kishte bërë llogarit gabim, ai mendonte që me kapjen e sistemit dhe të institucioneve do kishte siguruar pushtetin e tij për një kohë të gjatë, po harroi faktorin kryesor në këtë situatë që janë vetë qytetarët dhe në këtë rast studentët i prishën të gjithë skemën dhe ja nxorën të pa frytshme Edi Ramës kapjen e gjithë institucioneve publike, përfshi edhe komprometimin e opozitës, duke i realizuar një protestë e cila tundi themelet e shoqërisë. Kjo protestë deri tani ka pasur disa arritje shumë të mëdha. Mos harrojmë, ka bindur qytetarët dhe ka vendosur përpara opinionit publik, e ka bërë krejt të qartë që të gjithë palët këtu janë bashkë dhe ruajnë një sistem të caktuar, sepse të gjithë, pavarësisht nëse emrin e kanë shënuar në opozit apo në qeveri, nëse paguhen nga institucione të varura nga qeveria apo nga institucione të pavarura, të gjithë kanë interesa paka shumë të ruajnë këtë status quo që ekziston, këtë rend të gjërave. Vun pra në dukje lëvizja e studentëve këtë gjë. Ndryshimet në qeveri ndryshoi pjesën ndërmuese të qeverisë, atë që s'kishte arritur ta bënte opozita formale dhe fryma opozitare në shoqëri gjatë gjithë këtyre viteve, e bëri lëvizja e studentëve duke e detyruar Edi Ramën që në një lëvizje të sforcuar të bënte ndryshime rrënjësore në qeveri. Në këtë kuadër të gjithë drejtuesit e mazhorancës aktuale janë aktiv për të shuar protestën e studentëve, se me sa duket ata e kanë kuptuar shumë qartë që kjo ndoshta është lëvizja kryesore që rrezikon tronditjen e gjithë sistemit, dhe me tronditjen e gjithë sistemit i pari që i bie sigurisht që është qeveria. Kështu që edhe Erion Veliaj nuk mund mungonte në
në këtë betej që po ndodh midis qytetarëve dhe kastës. Erjon Velia është një nga simbolet kryesore të kastës, të këtij sistemi të rendit gjërave që është ndërtuar në Shqipëri. Ai është njëri i cili në një kohë shumë të shkurtër duket sikur ka manipuluar shumë zëra publike, shumë faktor publik në këtë vend, kështu që edhe në këtë situata ai nuk mund të rinte në heshtje. Sigurisht ai ka përdorur armën e tij më të fortë dhe më të mirë që është propaganda, duke thënë që tani që studentët u ngritën protesta, ai do bëjë mrekullira edhe me konviktet e tyre. Sigurisht që sistemi dhe njerëzit të cilët përfaqësojnë sistemin, ata që e shfrytëzojnë këtë rend gjërash që është vendosur në Shqipëri, do të bëjnë gjithë përpjekjet e tyre për ta shuar protestën e studentëve. Studentët kanë përballë jo vetëm qeverinë në këtë rast, unë e thash edhe më parë, kanë përballë një rend gjërash, kanë të gjithë institucionet, kanë të gjithë palët politike në vend, të cilët janë të interesuar për të ruajtur kjo status quo. Ndonjëherë sa më e fortë të jetë përballja, aq më e fortë është edhe lëvizja. Unë edhe më parë kam gjetur rastin për t'ju thënë studentëve, atyre ju ndodhin shumë padrejtësi, kjo që ju ndodh brenda arsimit të lartë është vetëm një nga padrejtësitë që ju ndodh atyre. Unë shpresoj shumë që studentët me këtë lëvizje të zgjidhin një herë mirë shumë padrejtësi që ju ndodhin atyre dhe jo vetëm ato që ndodhin brenda arsimit të lartë. Dhe studentët e kanë kuptuar shumë mirë këtë gjë, duke i bërë të gjithë pak a shumë fajtor njësoj, sepse zgjidhja nuk është vetëm të ndryshohet një qeveri, zgjidhja është të ndryshohet i gjithë ky sistem i cili ka kapur shoqërinë shqiptare për më shumë se një dekadë vitesh, dhe ndryshimi i sistemit dhe futja e Shqipërisë në një sistem normal të një demokracie liberale ku pushtetin e kanë votuesit dhe jo një grup njerëzish të cilët kanë marrë drejtimin e institucioneve dhe partive politike, do të ishte zgjidhja përfundimtare. Dhe unë shpresoj shumë që studentët ta bëjnë këtë sot. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtë mëngjes me mua në 7:05. Uroj një ditë sa më të mbarë dhe fundjavë të gëzuar, sepse jemi në ditë të premte. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistrohuni tani në YouTube.